إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Berdaya pada dari ini takkan berbentuk Allah subhanahu wa ta'ala. Atau pada dari ini berbentuk berarti fa'ala dan din takkan. Atau dari sini Allah subhanahu wa ta'ala akan uzur nukasa kustahum. Atau jika Allah akan uzur nukasa kustahum zoi. Dan semua ini deklarasi berbentuk Allah ibadah dan pasok kastari yang meritakan adulimin. Dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam është robë dhe i dërguar Allahut. Thotë Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ja ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut një frikë të vërtetë dhe mos vdisni vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu thotë Allah subhanahu wa ta'ala إن القرآن الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. I cili ju ka krijuar ju një vetvete e vetme, Ademi alayhis salam. Dhe prej tij krijoi bashkëshorten e tij Hawa dhe prej atyre të dyve krijoi shumbura e gra. Friksohuni Allahut me emrin e të cilit përbetoheni edhe ruani lidhjet tuaja parafisnore, se më të vërtet Allahu është ndihmës i gjithësuar. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وإذا سألت كني بسور فلكسوهني الله تفليسني في عالة دريتا لأن نصروا الله إلى بسور تبقروني بيبا تميرا kush i bindet Allahut edhe të dërguarit të tij me vërtetë që ka fituar një fitore të madhe. Amma ba'du. Fa inna asdaq al-hadith kitabullah wa khayru al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharru al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Fjala më e mirë është fjala e Allahut azza wa jalla. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë risit në fe. Çdo risi është bidat dhe çdo bidat është në humbje dhe çdo humbje është në zjarr. Thotë Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulfan min al-layli innal hasanati yudhibna sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Çndron këto dy ajete kuranore në të cilat Allahu subhanahu wa ta'ala flet për shtyllën më kryesore të Islamit, për namazin, dhe flet për një nga mënyrat më kryesore të trajtimit të rrugtimit të njeriu në këtë jetë për tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Aqimis salata fala namazin. Tarafay an-nahari wa zulfan min al-layli. Fala namazin në mëngjes, pra gjatë ditës, në mëngjes dhe në mbrëmje, o zulfan min al-layli, dhe në pjesë të natës.
Kjo urdhëresë me këtë ajetin kuranor përfshin të pesta vaktet e namazit. Këtë ajet kuranor, Allah subhanahu wa ta'ala e ka sjell pas ajetit, pasi Allah subhanahu wa ta'ala urdhëron më lartë dhe thot, wastaqim kema umirta. Wastaqim kema umirta, wa men tabe ma'ak. Vela të të gëvë, uzovu si që je urdëruar ti, dhe shdo kush që është penduar, është këtyër në rrugën e drejtë. Për pas, na jetin tjetër që vjenë në poshtë, vela të rgenu i në ledhi në volemu, mos u përullni, mos shkoni, mos gjini pra në tyre të cilët kanë bërë padrici, janë zunqa, pra mos u shëgjëroni me ta, dhe mos i jini pjesë e tyre. Ndërsa në ajetin që po flasim është wa aqimi s-salah. Udhëzohu si që e urdhëruar. Kujdes mos u bëj pjesë e zullumqarëve dhe moslimëve ta, wa aqimi s-salate dhe falë namazin tarafej an-nahar, në mëngjes dhe në mbrëmje. Wa zulafa min al-layli, dhe një pjesë të natës, sabahu, treka, këndia, akshami, jatsia. Të gjitha këto 5 vate përfshihen në këtë urdhëresë të ardhur në ajetin kuranor. Ndërsa, pas kësaj urdhërese, e cila është dispozita më kryesore në shtyllat e islamit, është urdhëresa në të cilën Allah subhanahu wa ta'ala na tregon ai dispozita në innal hasanati yudhibna sayyiat. Falë namazin në këto kohë të caktuara, innal hasanati, se me të vërtet të mira yudhibna sayyiat, i largojnë të këqija. Me të vërtet të mira i fshin të këqija. Besimtari asnjëherë nuk duhet të harrojë këtë proces në shumë argumente fetare, ajete, hadithe, jemi të nxitur për ta pasë gjithmonë në konsiderat, në konsciencën tonë, fshirjen e mëkateve. Bëj këtë që të fshihen mëkate. Kush e bën këtë, i shkohet një shpërbim, i fshihet një mëkat, i lartësohet një grah. Fshirja e mëkateve përsëritet në shumë argumente vetare. Inne li hasenati, ju dhibë në sejiat, të mirat i fshin, i largojnë të këqia. Dhali ke dhikra li dhakirin. Kjo është përkujtim për ata që marim këshirë, përkujtohen. Sigurisht është pjesë e gafletit të qenurit i pavëmendshëm, të biesh në gabime. Por gafleti më i madh, humbja e vëmendjes dhe përqendrimit më e madhja është që të keqen mos ta pasosh me një të mirë, dhe pikërisht me qëllim për ta fshirë atë, për të fshirë gjurmët e saj. Dhalike, kjo që ne për Allahu Azza wa Jalla tregoi në Kur'anin e Kerim, dhalike dhikra li dhakirin, është përkujtim për ata që e marrin fshirën. Wasbir. Në këtë kuptim duhet të jesh durimtar, duhet të udhëzohesh si që je urdhëruar, jo si stakatë ënda dhe si që je mësuar, por si që je urdhëruar. Po stakim kema umir, mos je pjesë e shoqërisë, as përkrahje për zullumqarët, e as mos ano të katra dhe falë namazin. Këto vepra mirësie duan durim. Dhe për këtë Allahu Azza wa Jalla thot: "Wasbir, fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin." Bëj durim, se Allahu Azza wa Jalla nuk ia humb shpërblimin atyre që janë punë mirë. Fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Nuk ia humb shpërblimin e atyre që bëjnë ihsan. Ihsan, veprën e përsosin të bëjnë ashtu siç Allahu do. Vepra e mirë është
dă vremă, că țină lătări ca dispozită, dar pra, aș plimba asta argumente dhe është bërë për hirë për Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Transmeton Imam Tirmidhiu në Sunenin e tij nga Abu Dharr dhe Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhuma. Të cilët kanë treguar se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë ittaqillaha haythu ma kunta. Ki e frikë Allah kudo që ti jesh. Wa atbi'i sayyi'ata pasoja të keqe hasanata pasoja të në të mirë. Temhuha kështu ti atë të bashish. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan dhe sidhu me njerëzit me mërat të mirë. Këto urdhëresa, këto dispozita, kaq të thjeshta, kaq herë dhe shpesh herë të dëgjuara, janë ato që më shumë bien në të njerëzit në gaflet. Gafleti nuk është shkaku i rënjes në gaflet, gaflet do të jesh i pavëmendshëm, i pakujdesshëm, i shtur nga përqendrimi i duhur në udhëtimin tënd të këtij jetë. Shkaku i gafletit është mëkati. Nuk është thjesht padituria. Mund të jetë një pjesë nga padituria, por kryesisht është mëkati dhe bërja mëkatit, zhvytja në të, është pjesë e ignorancës dhe janë quajtur nga ignoranca. Sepse dituria jo pak dietar në përkufizimin e saj kanë përfshirë dhe devotshmëri. Të qenë i ditur do të thotë është ai i cili krahas diturisë ka dhe devotshmëri që arrin cilësimin me diturinë. Këto gjëra kaq të thjeshta, të cilat nuk kujtohen në formën e duhur, nuk përpiqen njerëzit në formën e duhur për to, janë shkaku i dobësisë të madhe që ndodh në individ dhe në shëqëri. Jëllus, më Allah, subhanu wa ta'ala, në bëjnë ata të sëtë, kërë dhe gjënë kërë dhe gjënë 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 dhe g